Rritet numri të infektuarve me koronavirus që ka nevojë për trajtim spitalor. 198 pacientë sipas Ministrisë së Shëndetësisë po mbahen në dy spitalet COVID, 21 ndodhen në terapi intensive ndërsa 4 janë intubuar. Ndërkohë që komplikacionet e shkaktuara nga SARS-CoV-2 i kanë marrë jetën 3 të sëmurëve, një 75 dhe një 76 vjeçare nga Durrësi dhe një 91 vjeçare nga Tirana, duke çuar numrin e viktimave në total në 319. Sa i përket të dyshuarve që janë nështruar analizave dhe të infektuarve 24 orët e fundit, vjet re një rënje e lehtë krahasuar me një ditë më parë. Nga 824 persona të testuar, 151 kanë rezultuar me koronavirus. Autoritetet shëndetësore deklarojnë se 71 raste janë zbuluar vetëm në Tiranë. Burimet i thanë ABC News se në kryeqytet ju janë marrë tamponët 113 të dyshuarve dhe 29 personave të kontaktit të infektuarve të mëparshëm. Ndërkohë 44 qytetarë janë nështruar i testimit. I gjithë kryeqyteti ka 38 vatra aktive të infeksionit. 24 orët e fundit Tirana ndiqet nga Kavaja me 12 raste, Fieri me 10 raste dhe Elbasani me 9. Personat me koronavirus në të gjithë vendin kanë shkuar në 3901, ndërsa të shëruarit në 6186, me 80 qytetarë që janë shtuar listës këtë të hënë.